shkencore dhe marrëdhënia është diskutuar dhe marrëdhënia ndërmjet Shqipërisë dhe Izraelit dhe konkretisht ndërmjet familjes Biçaku dhe Izraelit, mund të themi më shumë. Po, është vërtet, në radhë parë unë falenderoj televizionin tuaj për një mision shumë të rëndësishëm që keni për këtë qytet me shumë vlera, siç është Elbasani, jo vetëm në këtë drejtim, domethënë marrëdhënia me shtetet e tjera siç është Shqipëria dhe Izraelin, por në të gjithë vlerat e tij madhore. Dhe ju keni një mision shumë të madh për të paraqitur këto vlera jo vetëm qytetarëve të Elbasanit, por gjithë Shqipërisë. Është shumë e vërtetë që në Universitetin e Elbasanit për të dytën herë vjen ambasadori izraelit, por këtë herë ishte një gjë veçantë se ishin dy ambasadorë. Ishte një ambasador që për herë të parë ka qenë ambasadori i Shqipërisë por me selinë në Itali, i cili ka pasur një marrëdhënie shumë të mirë me Elbasanin dhe me Shqipërinë. Në lidhje me vlerat e popullit të shqiptar, në lidhje me ruajtjen e jetës hebreve, një vlerë shumë e quar dhe tradicionale e popullit shqiptar, pra duke i mbajtur ato me termin buke krype zemër të bardhë, u shpëtoi jetën atyre dhe sot kjo vlerë e madhe e këtij populli vlerësohet shumë jo vetëm nga Izraeli, por nga shumë shtete të ndryshme siç është Amerika dhe shtetet e tjera të botës. Por ju keni marrë vetë mirënjohës ambasadorëve, pra për Mefail Biçakun dhe Njazi Biçakun, për gjithë rishikues që ndoshta nuk e njohin, keni marrë dhe një dekorat nga ana e shtetit të Izraelit më 23 qershor të 96-s. Për shumë në kam dorë realisht. Po, me qenë se ishte një periudhë shumë e egër të sistemit komunist, një distancë shumë madhe i vetore për 50 vjetësh, ishte e pa mundur që këto vlerat e këtyre burave të mëdhej, jo vetëm fisit Veçapu, por si përfaqësues të shtetit shqiptar, ishin pezulluar, kështu që mas ardhe sistemi demokratik, filloi u hap një dritare e re, u hap një bashkëpunimërim në mes shtetit izraelit dhe Shqipërisë, pa aq më tepër familjeve që dhanë kontribute të mëdha në lidhje me shpëtimin e hebrejve. Këto dy burra në atë kohë në kulmin e sakrificave dhe të luftës dytë botërore, mbajtën 26 hebrej në familjet e tyre për 2 vjet e 6 muaj dhe kënaqësi e madhe e këtyre familjeve se një pjesë e mirë këtyre hebrejve që kanë jetuar në shtëpinë e Biçakëve jetojnë edhe sot. Një pjesë kanë dhënë intervista, kanë marrë kontakte me këto dhe këto shprehin një mirënjohje të madhe. Dekoratat që keni ndorë. Po, pikërisht i dekorat. Dekoratat që keni ndorë. Jo, vallë shqiptare kanë. Është dhënë në janar të vitit 2007. Në bashkëpunim të një organizate ndërkombëtare për mbrojtjen e drejtave të njerëzve të hebrejve dhe Senatit Amerikan, ku morën pjesë disa senatorë, dhe në atë takim ishte shumë interesante, sepse ishin përfaqësues të hebrejve nga gjithë shtetet e botës, dhe në momentin që unë morë fjalën si përfaqësues i qytetit të Elbasanit, një regjisore shumë e ndëgjuar hungareze, dhe unë mësi të regove që unë kam dy gjëra përbashkëta me izraelitët, e para vlerat e çdo shqiptari për mbrojtjen e jetës atyre, por unë jam vjedhur nga komuniteti Çam dhe kam një histori afërsisht të ngjashme popullin izraelit në mënyrën e sakrifikimit dhe torturave nga Napoleon Zerva në atë kohë. Dhe kjo regjizore u çu dhe tha me lodhë në sy, tha që ne që ishim në Greqi, familja ime ka qenë Greqi, tha, u masakru, u diskreditu nga shteti grek asaj kohe dhe ne zbarriteshim drejt tokës lirisë, drejt tokës shqiptare. Dhe është një kënaqësi e madhe thotë që ne bisedojmë sot me përfaqësues nga Shqipëria dhe akoma ende e kam në gojë bukën e misrit i tërgonte Irati që kam hëngë familjen tuaj. Pra ishte një mirënjohje shumë e madhe, por edhe një kënaqësi e madhe jo e familjes Biçaku, por e gjithë popullit shqiptar për këto vlera të jashtëzakonshme dhe për këto vlerësime të jashtëzakonshme që bëhen. Po, vetë Senatit Amerikan dhe shtetit Izraelit kemi edhe nga presidenti i Republikës, pra për mirënjohje të veçantë civile, pra dhënë zotit Mefail Biçaku pas vdekjes dhe zotit Njazi Biçaku pas vdekjes. Pra edhe presidenti i Republikës ka dekoruar dy zotrit në fjalë. Mas vlerësimeve shumë të mëdha të disa shteteve të botës, me këtyre dhe Amerika, normalisht që ishte shumë domosdoshme dhe e vonuar edhe dekorimi nga shteti shqiptar. Sepse në rrëtë parë ne jemi shqiptarë, paraqesim vlerat dhe kontributet e popullit shqiptarë dhe qeverisë shqiptare, normalisht pëse edhe presidenti i Republikës Bamir Topi u kujtu që ekzistonte një familje, aq më tepër që në atë kohë vlerësua shumë edhe nga parlamenti shqiptarë, u bën disa seanca parlamentare me përfaqësues nga shteti amerikan, me përfaqësues nga shteti izraelit,
dhe në këto seanca parlamentare u folën me superlativa për ato vlerat mëdha që kishin jo vetëm për Çakçin, por të gjithë shqiptarët, të gjithë ato familje shqiptare që kanë shtruar dhe kanë mbajtur Izraelin në kohën e luftës së dytë botërore. Zotë Zbiu është nderuar pra në një farë mënyrë, thojse mund të themi familja Biçaku me dekorata të tilla nga Kongresi, Senati Amerikan, nga shteti i Izraelit, por nga presidenti i Republikës Perish, presidenti Bamir Tobi. Si janë marrëdhënien sot Elbasan-Izrael? Marrëdhënien janë jashtëzakonisht janë shumë të mira. Ne kemi një bashkëpunim të shkëlqyer dhe këtë ditë ato ishin në Universitetin e Elbasanit dhe në mas takimit pothuajse shkencor që zhvilluan në Universitetin e Elbasanit, ne patim takim punë bashkë me rektorin e universitetit, që unë gjej rastin ta falenderoj dhe atje u biseduan shumë probleme dhe u paraqitën shumë kërkesa dhe programe të përbashkëta dhe jam mendimit që ndoshta i takon rektorit të universitetit të paraqisë, por do të ketë një bashkëpunim shumë të shpejtë ndërmjet Universitetit të Elbasanit dhe një Universitetit të Jeruzalemit për një bashkëpunim reciprok në fusha të ndryshme shkencore qoftë ose të arsimit. Pra, këto do të përforcohen marrëdhëniet që janë ndërtuar. Po, në programin përbashkët që kemi me ambasadën dhe me shtetin izraelit dhe me ambasadën tonë në Izrael, do të forcohen më tej dhe do të kalojnë probleme konkrete ose në ndihmë konkrete reciproke ndërmjet palëve. Zoti Zbiu, dihet që ne në anën humane kemi dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm, jo vetëm me hebrejt, pra flas familja Biçaku dhe gjithë shqiptarët në tërësi. A mendoni se kjo kontribut që dhe nam dham për hebrejt duhet të forcojë marrëdhënien ndërmjet Shqipërisë dhe Izraelit? Do të jetë ajo ura lidhëse? Marrëdhëniet që kemi ne me Izraelin janë marrëdhënie jo vetëm me Izraelin, por marrëdhënie ndërkombëtare me të gjitha ato shtetet, të cilët përkrajnë dhe vlerësojnë këto vlerat shqiptarëve në gjitha fushat, por kjo traditë e hershme e mikpritjes është një kënaqësi e madhe që ne jo vetëm të forcojmë marrëdhëniet, por të kalojmë edhe tek brezi i ri, pra të jemi një urlisë nëpërmjet brezit të ri të shtetit tonë dhe të gjithë shteteve të botës, aq më tepër dhe Izraelit, me qëllim që këto bashkëpunime, këto vlera, këto traditë të popullit shqiptar të trashëgohen dhe në të ardhmen dhe të bëhen një busullë orientuese për të ruajtur ato vlera të prindërve tanë, të gjyshve dhe të gjyshve tanë, që tashmë njifen jo vetëm në Balkan, po dhe në gjithë Europën dhe gjithë botën. Kështu që ne kemi një detyrë shumë të vështirë dhe një mision shumë madh për të transmetuar këto vlerat mëdha të popullit tonë dhe besoj se do e realizojmë. Zotë Zbiu, cilat janë përshtypjet e ambasadorit izraelit për shqiptarët dhe për Elbasanin në mënyrë të veçantë, për Çakun Elbasanin dhe për familjen Biçaku? Tashti ishte një kënaqësi e madhe se njëri nga ato ambasadorë, jo ambasadori i akredituar në Shqipëri, po ishte ambasadori, vinte për herë të parë në Elbasan dhe kënaqësi e madhe jone që erdhi me një qytet që po rregullohej dhe pothuajse kishte marrë një pamje zakonisht të mirë. Ai u kënaq me Universitetin e Elbasanit, kur mësuesit e sot janë rreth 15,000 studentë nga zona të ndryshme të vendit, u kënaq me ambientet dhe pjesën akademike të universitetit, por edhe në gjithë qytetin e Elbasanit. Dhe aq më tepër ne edhe një drek pune që bëm, ajo kënaqje edhe nga mënyra e komunikimit estetik dhe të ushqimeve me shumë vlera të treve së Elbasanit për të gjithë Shqipërisë dhe iku me mbresat e jashtëzakonshme. Bile ftesa e fundit e ime ishte që ne nuk e regjistrojmë marrëdhënien këtë herë, bashkëpunimi do të fillojë herën tjetër me kuptimin që ai të vijë prapë në qytetin e Elbasanit dhe besoj se do të vijë, por unë besoj që edhe me një grup gazetarë ne do të shkojmë edhe në Jeruzalem. Atje është një madhështi dhe një kënaqësi shumë e madhe, sepse në Yad Vashem, në sa hynë në teritorin e Yad Vashemit, ke murët e gurt, janë të shkruajtur me shkronja të arta emrat e gjithë shqiptarve që dhënë kontribut, por edhe në për këto salonet e ndryshme ku paraqitet harta e Shqipërisë, është vetëm hartë që ka një zero të madhe, çka do të thotë që kontributi i shtetit shqiptar, jo vetëm i qytetarëve shqiptar, por edhe i shtetit të kohës, ka qenë shumë i madh që dhani kontribut dhe nuk lejohen që të vritesh dhe të çfarosesh asnjë izraelit. Pra duhet të vazhdojmë të jemi human. Normalisht që kjo është edhe misioni jonë i madh, që ne të jemi human, por të kalojmë edhe të brezi i këtë humanizëm për të ruajtur vlerat historike të Shqipërisë. Dhe të mos harrojmë burra shqiptar siç janë edhe Njazi Biçaku dhe Mafail Biçaku. Po në pak. Që në vështërsi në atë moment që ishte mbrojtën 26 vjet. Në pafundësinë e madhe të heroëve shqiptarë, të burrave dhe vlerëve të mëdha të këtyre burrave, janë edhe këta dy burra që unë gjej rastin të falenderoj Këshillin Bashkiak qytetit Elbasanit, kryetarin e bashkisë zotin Qazim Sejdini dhe shumë të tjerë të cilët i vlerësuan edhe me një titull nga qyteti Elbasanit, ku dy rrugë qytetin tonë ka marrë emrin e këtyre dyre qytetarëve të thjeshtë, por me vlera shumë të mëdha kombëtare,
dhe është një kënaqësi për familjen, po për gjithë qytetin e Elbasanit. Kështu që detyrimisht kemi shumë detyrime për këtë. Është dhe një ndjenjë morale shumë e lartë dhe për familjarët pasardhësit e këtyre dy burrave. Është kënaqësi e madhe jo vetëm për familjarët e këtyre, por edhe për mëtej nipërit dhe shtënipërit, të cilët me kënaqësi, unë ndjej kënaqësi kur i ndigjoj që flasin me burrat. Ju jeni edhe dhëndër i familjes Biçaku, për ato që nuk e dinë. Normalisht jam edhe dhëndër i familjes Biçaku, po nuk panë tim nga fshati Gruz, kështu që unë kam dhënë vlerë kontributet e mia, për shumë mundësi, domethënë sepse edhe biznese kam pas dhe kam pas mundësi ekonomike, por edhe ato mundësi intelektuale që kam pas, duke gjetur mënyrat dhe vendet e duhur për ta trajtuar këtë problem dhe për t'i dhënë vlerët e duhura. Unë shpresoj që të kemi një forcim të akoma të shumë të marrëdhënieve Elbasan-Izrael. Unë do ndiej kënaqësi shumë të madhe që këtë bisedë bëjmë studio sot televizionit Skamba, ta bëjmë një studio në Jeruzalem ose diku tjetër me qëllim që këto vlera të mëdha të transportohen jo vetëm në shtetin tonë, jo vetëm qytetin tonë, por edhe në çdo vend të botës. Me qëllim që ne të tregojmë botës, por normalisht edhe të mburim me ato vlera që kemi, se këto vlera që kemi ne duhet i bëjmë të paraqesim këto. Dhe të nxjerrim pa, me qëllim thash edhe herë, nuk e ndor nga kjo që të angazhojmë brezën e ri për të qenë sa më energjishëm, por edhe i vetëdijshëm për detyrimet që kanë lidhje me traditat e popullit tonë. Po unë ju falenderoj zotë Zbiu që ishit pjesë e misionit Mirëmëngjes Elbasan këtu në televizionin Skamba dhe Radiacion. Falenderoj gjithë familjen Biçaku në mënyrë të veçantë, falënderim që i shkon dy burrave pra Njazi Biçaku dhe Mefail Biçaku, cilët janë dhe nga krahin si jam unë nga Librazni, kështu që kam edhe për detyrim moral, na themi kështu, por shpresoj që atë humanizëm që treguan këto burra në ato ditë vështira ta tregojmë edhe ne të gjithë shqiptarët. Po, faleminderit, po besoj që nuk do jetë kështu individuale kjo që e ke marrë intervistën me që je nga zona. Jo, absolutisht, këto janë për ndjenjat humane që është përdorur në. Po, unë jam gjithmonë i gatshëm për ato që unë di dhe kontributet që kam dhënë dhe duhet të japim në çdo lloj momenti të jap kontributet e mia. Shumë faleminderit. Falenderoj pra presidentin e shoqatës Elbasan Izrael, zotin Kujtim Mazbiu, i cili ishte pjesë e misionit Mirëmëngjes Elbasan. Së bashku do të takohemi në pjesën e tretë të fundit pas pak në Mirëmëngjes Elbasan.